Odita, përshëndetje. Kam parë emisionin tuaj. Dua t'ju them që jam shëndoshë mirë. Gjërat nuk janë ashtu si familjarët e mi mendojnë. Në javën e parë të nisjes së këtij sezoni televiziv pa gjurmë bën gjetjen e parë. Një familje nga Berati sot dëgjoi live zërin e vajzës së humbur, Venera Gjolena, nëna një djali 2 vjeç ishte arratisur nga shtëpia mes natën e 17 gushtit, duke lënë në gjumë bashkëshorti dhe djalin 2 vjeçar. Pas çdo kërkimi nga ana e familjarëve, asnjë gjurmë të rrezikshme nuk u zbulua. Pa gjurmë, mori përsipër rastin duke investiguar. Shumë telefonata dhe dëshmim bërritën në studio, ku tregonin për vendolljen e vajzës, por e reja mori guximin dhe telefonoi vet. Tekstualisht, di si është e vërteta. Po. Të të rrita në këtë studio. E mërdit. Vajza juaj, Venera, e mori guximin. Qa zomin? Dhe nga ka marrë. Të falimi delë qumë, të falenderoj. Venera, përshëndetje, vetë si jeni, jeni e sigurt? Po, jam shumë e sigurt, jam shëndoshe mirë, mos të kenë merat. Venera, familja ime. Venera. Po pse e me të keqë babajti, nuk lidhesh dot me babin, leqë, edhe po se the nuk u beti, po dhe një më falti, thosë sa teme, nuk të gjenë gjenë, nëna është dhe jo. Se njeri u ka bonë, pa hajtë është këmë një shtepi me baban, nuk të gjenë gjenë. Venera. Firmos unë, në polici, ku të është ti. Venera. Po. Ti nuk do të kthehesh më në familjen që kishe krijuar. Po. Po në familjen e babajt. Pse vetëm njeriu ka nevojë për nenë, për baba, për vëllezër, për fëmijën? Do vi një ditë që do kthehem. Nuk kam pasur një martesë të lumtur, mund të them. Ka filluar edhe dhuna. Dhuna nga kush? Nga bashkëshorti im. Kemi pasur shumë zënë nga bash. Arrita deri në këtë fazë. Nuk kthehem. Për momentin nuk kthehem. Dua të them vetëm kaq, ata të mbledhin veten, mos të kenë merak për asgjë, un jam shumë mirë, kur un të ndihem gati do jem pranë tyre. Mos të kenë merak për asgjë, jam shumë mirë. Kështu e mbylli telefoni kjo 19 vjeçare duke mos pranuar të rikthehej në familje dhe të mos kishte kontakte me asnjë pjesëtar. Sipas Venerës, ajo do të kërkonte një punë dhe më pas do të drejtohej gjykatës për të kryer divorcin dhe për djalin do të kujdesej vet.